Mediat e huaja kanë pasqyruar me bujë vendimin e kompanisë shqiptare BELLE për të pezulluar përkohësisht fluturimet, e konsideruar si një nga kompanitë më të mëdha të fluturimit në vend. Nisur nga numri I fluturimeve dhe I pasagjerëve, një ditë më parë kompania ka shpallur vendimin për anulimin e fluturimeve. TG.com përmend situatën e vështirë financiare në të cilën ndodhet kompania, gjithashtu përmendet dhe fakti se kompania pretendon se I kanë bllokuar llogaritë bankare. Fakti I përgënjështruar nga burime zyrtare të Ministrisë Shqiptare të Financave, pavarësisht se kompania ka një borxh prej disa milion eurosh, il volo, ndalet në historikun e krijimit të kësaj kompanie, ku shkruan se krijuar në vitin 2005, BELLE arriti të imponohet shumë shpejt duke kontrolluar në vitin 2012 50% të tregut shqiptar në këtë sektor. Pas 8 vitesh suksesi, vazhdon më tej shkrimi kur kompania ofronte fluturime në 24 destinacione europiane. Tashmë çdo gjë është bllokuar. Vetëm në Itali, qytetet që lidheshin me Tiranën ishin 17, disa prej të cilave Bari, Bologna, Pisa, Milano, Roma, Verona dhe Venecia me fluturime të përditshme.